Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi wal mursalin Muhammad ibn Abdillahi al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Të gjitha falënderimet dhe madhërimet janë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala, krijuesin dhe furnizuesin ton. Përshëndetjet më të mira dhe bekimet e Allahut xhelle xhelalu qofshin për të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, vullën e të gjithë profetëve të tjerë. Paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e ndershme të profetit, për shokët e tij besnik dhe për të gjithë ata muslimanë dhe besimtarë që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit, pra deri në ditën e fundit të kësaj bote. Me lenin Allahu subhanahu wa ta'ala sot inshallah do të flasim për një temë e cila lidhet me ëmbëlsinë e besimit, ëmbëlsinë e imanit. Kemi pikërisht hadithin që transmeton Imam Bukhariu në sahihun e tij, ashtu dhe Imam Muslimi në sahihun e tij, nga Enesi radhiyallahu anhu, i cili thot, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Tre gjëra nëse gjenden tek një njeri, tek një musliman, tek një besimtar, atëherë ai do ta shijojë ëmbëlsinë e vërtetë të besimit. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Të jetë Allahu xhelle xhelalu, po ashtu dhe i dërguari i tij Muhamedi alayhi salatu wasalam, të dy bashk të jenë më të dashur tek njeriu, pra tek muslimani, se gjithçka tjetër. Pastaj thot, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Dhe kur ta doj një njeri, mos ta doj vetëm se për hir të Zotit. Pra mos ta doj për interesa të tjera kështu më radh, por vetëm për hir të Allahut xhelle xhelalu. Pastaj thot, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Po ashtu të urrej të kthehet në mos besim, ashtu sikur urren ta hedhin në zjarr. Në këtë hadith pejgamberi alayhi salatu wasalam kur na tregon për tre çështje, për tre mesele, për tre gjëra të cilat nëse ato gjëra vërtet do të jenë brenda njeriut, do të zënë vend në zemrën e njeriut, atëherë njeriu, pra muslimani dhe besimtari, do ta shijojnë ëmbëlsinë e vërtetë të besimit. Tani përpara se të kalojmë tek ato tre gjëra të cilat i ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith profetik, le të shpjegojmë diçka që është e rëndësishme. Kur thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawat al-iman. Nëse tek një njeri gjenden tre gjëra, atëherë ky do ta shijojë ëmbëlsinë e vërtetë të besimit. A mos vallë ëmbëlsia e vërtetë të besimit nuk shijohet në gjëra të tjera? Pejgamberi alayhi salatu wasalam, siç kemi cituar dhe cekur në emisionet të mëparshme, na ka treguar se imani është, siç është hadithi Muslimit, pra imani është bid'un wa sab'una shu'ba, 70 e sa deg. Më e larta është fjala la ilaha illallah dhe më e ulta është heqja e pengesës nga rruga. Ndërmjet këtyre dy punëve që simbolizojnë, pra edhe na tregojnë fillimin e imanit, më të lartin në të dhe pjesën më të ulët në të besimit të muslimani, pas ka dhe deg të tjera, domethënë punë të tjera me të cilat njeriu meriton shpërblimet Allahu xhelle xhelalu dhe mund të fitojë kënaqësinë e Zotit fuqiplot. Mirë po, e shikojmë që tek pejgamberi alayhi salatu wasalam kanë ardhur shumë njerëz, shumë beduin arab, shumë njerëz ndoshta të padijshëm, edhe i kanë kërkuar pejgamberit alayhi salatu wasalam të tregojë punët më të mira të islamit. Dhe ne inshallah do të na kalojnë, do t'i cekim në transmetime të tjera, në emisione të tjera, që e kanë njerëz, pra sahabët pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i kanë kërkuar atij, do i thënë, na jep, na trego punën më të mirë. Cili islam është më i mirë, cila iman është më i mirë, cila vepër është më e mirë e kështu me radhë. Ndërkohë, shumë të tjerë i kanë kërkuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke i thënë në formë tepër të sinqertë dhe tepër të thjeshtë: "Dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas." Më tregon mua për një punë që nëse unë do ta veproj atë, do të më doj Allahu dhe do të më duan njerëzit.
Po ashtu ka thënë, dulleni ala amelin idha amiltuhu dakhaltul janna, më trego o ja Rasulullah, o i dërguari i Allahut, për një punë që nëse unë do ta zbatoj atë punë, do të futem në xhennet. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmend disa punë të ndryshme, të cilat faktikisht janë punë nga më të mirat, siç është respektimi i prindit, respektimi i komshiut, respektimi i musafirit, i udhëtarit që vjen në shtëpi, respektimi i prindëve siç e tham, respektimi i fshinjëve dhe i farefisit. Pra respektimi i farefisit. Në të njëjtën kohë në ka ardhur dhe urdhërimi për të mirë, ndalimi nga e keqja, të luftosh në rrugt të Allahut xhelle xhelalu. Të gjitha këto bashk i ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithe të ndryshme. Mirë, po në hadithin e Enesit që ne po citojmë dhe do të shpjegojmë sot inshallah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të na tregojë diçka tjetër. Ku thot, nëse vetëm to 3 gjëra do të gjenden tek muslimani dhe besimtari, atëherë ai do ta shijojë ëmbëlsinë e vërtetë të besimit. Para se të kalojmë tek ato 3-ja, çfarë do të thot ëmbëlsia e besimit? Do të thot karikimi i brendshëm i njeriut me besim, do thot mbushja e shpirtit të tij, mbushja e zemrës së tij, kur njeriu është i kënaqur, kur e fal namazin ai është i kënaqur, kur flet me njerëzit është i rehattuar, kur e kujton Allahun subhanahu wa taala e ndjen këtë lloj përkujtimi. Kur bën punë të mira, ai gëzohet. Kur shkon edhe vjen ka marrëdhënie të ndryshme me njerëzit, ai pra është i rehattuar dhe ka një shpirt të qetësuar dhe zemra e tij është e mbushur dhe njeriu ndjen që brendësia e tij është një brendësi e mbushur me diçka, është një brendësi që e bën atë të rahatohet dhe të qetësohet më shumë, ajo që quhet qetësi e zemrës. Pikërisht, kjo është ajo që quhet ëmbëlsi e besimit. Për shembull, një ëmbëlsi të vërtetë të besimit në formë të tillë, disa njerëz e kanë përjetuar në fillimet e Islamit. Njeriu nga zhytja e madhe në këtë botë, në punë të cilat jo vetëm që nuk e kënaqin Allahun subhanahu wa taala, por janë të pahishme edhe në syrin e njerëzve, janë punë të ulta, janë punë të nënvlerësuara, janë punë të cilat nuk i shkojnë përshtat dhe nuk i kanë hije një njeriu të mirë, aq më tepër një besimtari dhe një muslimani. Dhe kur njeriu fillon të shijojë dritën e besimit, fillon të respektoj urdhrat e Allahut xhelle xhelalu, pra është musliman i ri, ka shumë prej njerëzve ndjen një lloj ndjesie që me kalimin e kohës kjo ndjesi do t'i zbehet, ose do të shfuqizohet, ose do t'i rrallohet, pra janë disa ndjesi dhe ëmbëlsi të vërteta në zemrën e njeriu që shumë prej njerëzve i kanë përjetuar në fillimet e Islamit të tyre. Ose shumë prej njerëzve të tjerë i përjetojnë në momente të caktuara kur imani i tyre fuqizohet ose karikohet si pasojë e disa punëve të cilat njeriu pashmangshëm do të preket për brenda dhe besimi i tij do të forcohet pra dhe do të fuqizohet. Ndoshta ka dhe njerëz të cilët nuk e kanë përjetuar akoma ëmbëlsinë e vërtetë të besimit, pra s'po themi që të gjithë njerëzit në përgjithësi e shijojnë ëmbëlsinë e besimit. Jo, mund ta kenë shijuar në fillimin e Islamit dhe kjo është zbehur me kalimin e kohës, ose në momente të caktuara, por mund të kenë njerëz të cilët nuk e kanë shijuar as pak ëmbëlsinë e vërtetë të besimit. Pikërisht nëpërmjet këtij hadithi, pejgamberi alayhi salatu wasalam, duke ditur shumë mirë që disa prej njerëzve, ose më mirë themi shumica e njerëzve, e kanë të vështirë të zbatojnë hadithin tjetër të pejgamberit alayhi salatu wasalam për të vënë në zbatim, për të praktikuar të gjitha degët e besimit, pra 70 e sa degë besimit. Të bësh këtë, të bësh atë, të veprosh këtë, të kënaqesh këtë kështu me radhë, ndoshta është e vështirë për shumë njerëz nga rrethanet e jetës ku jeton, nga problemet, nga sikletet e jetës e kështu me radhë. Pra, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem me lejen e Zotit don të na lehtësojë punën dhe don të na tregojë mëshirën dhe butësinë e Allahut subhanahu wa taala, që nëse njeriu nuk ka mundësi të veprojë të gjitha punët e tjera, atëherë të paktën të përqendrohet në këto 3 gjëra të cilat i ka përmendur pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dhe atëherë, ky do të shijojë ëmbëlsinë e vërtetë të besimit. E para çfarë është? Të jenë Allahu xhelle xhelalu dhe i dërguari i tij Muhamedi alayhi salatu wasalam të jenë tek ky njeri, pra tek besimtari dhe muslimani, më të dashur se gjithçka tjetër.
Për sa i përket Allahut subhanahu wa taala, nuk ka pikë dyshimi se ne duhet ta duam krijuesin ton, furnizuesin ton, rregulluesin e kësaj bote, dhuruesin të atyre mirësive, nimeteve dhe dhuntive të cilat nuk kanë fund, kur ne kemi përjetojmë dhe inshallah do të përjetojmë këto mirësi të Allahut subhanahu wa taala. Po flasim lirshëm, po shikojmë lirshëm, po dëgjojmë lirshëm, po ndjejmë lirshëm, po komunikojmë lirshëm, dhe nëse shikojmë që ndoshta për momente të caktuara në jetën tonë të përditshme, Allahu xhelle xhelalu na ka sprovuar me disa sprova të ndryshme, kur mendojmë se shumë njerëz të tjerë janë më keq se sa ne, atëherë kjo që ka mirësi me vete. Të gjitha këto mirësi që ne ka dhënë Allahu xhelle xhelalu, ne s'kemi pikë dyshimi se Zoti ynë, krijuesi ynë, Allahu i plot fuqishëm, Zoti i mëshirshëm, meriton të duhet më shumë se gjithçka tjetër, më shumë se vetvetja jonë, më shumë se vetë pejgamberi alayhi salatu wasalam, më shumë se prindrit tanë, më shumë se fëmijët tanë, më shumë se gjithçka që ne posedojmë nga këtë botë, gjithçka që ne kemi pra shkojmë dhe vim, rrotullohemi rreth njëri tjetrit në këtë botë. Pse? Sepse ai është krijuesi dhe ne jemi krijesat. Nuk është i barabartë krijuesi me të krijuarin, pra me krijesën. Nëse nëna jon, babai ynë, fëmijët tanë, bashortja jon, në të njëjtën kohë dhe njerëzit e dashur që kemi përreth, të gjitha pra njerëz të mirë, njerëz të respektuar, që ne i duam fort dhe ata na duan, faktikisht ta nuk meritojnë të jenë barës me dashurinë që duhet kemi ndaj Allahut subhanahu wa taala, sepse ai është i cili na krijoi të gjithëve neve, ai është i cili na dha dhunti dhe mirësi të panumërta, e në të njëjtën kohë edhe ata njerëzit e tjerë duhet ta duan Allahun subhanahu wa taala më shumë se vetvetet e tyre, më shumë se familjet e tyre, sepse gjithçka që ne shohim, me gjithë ata njerëz që ne jetojmë, të gjithë ne jemi krijesa dhe raportet me krijuesin janë diçka tjetër. Pra duhet ta duam dhe s'kemi as pak dyshim për këtë që krijuesi meriton të duhet më shumë se gjithçka tjetër. Mirë po, kur bie fjala për krijesat e Allahut subhanahu wa taala, njerëzit ndryshojnë nga njëri tjetri. Dikush e don nanën më shumë se një krijesë tjetër, dikush don babain, dikush don bashkëshortën, dikush don fëmin, edhe pse me të vërtetë dy prindrit meritojnë të duhen më shumë se gjithçka tjetër. Mirë po jeta është atill që ndoshta shumë prej prindërve u kanë bërë zullum fëmijëve të tyre, dhe njeriu ndoshta, një musliman besimtar, e don një musliman tjetër më shumë se prindin e tij për shkak se ai sjell më shumë dobi këtij njeriu dhe ai njeri sjell më shumë dobi fesë Allahut xhelle xhelalu, ndërkohë që prindi i tij e ka luftuar, prindi i tij e ka mohuar, prindi i tij e ka harruar, prindi i tij ka diskriminuar, prindi i tij ndoshta e ka bërë zullume nga më të ndryshmet, dhe me kalimin e kohës është më se normale pra që sipas rrethanave të jetës një njeri të dojë një njeri tjetër më shumë se një person tjetër. Mirë po, duke qenë se tani jemi në rrethin e krijesave, a lejohet që njeriu të dojë një krijesë më shumë se pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wasalam? Pikërisht ky hadith për na tregon qartë se ne jo vetëm Allahun, por menjëherë pas Zotit, të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wasalam, duhet ta duam më shumë se gjithçka tjetër në këtë botë, më shumë se vetveten ton, më shumë se fëmijët tan, më shumë se gjithçka që ne zotërojmë dhe posedojmë nga kjo botë. Për këtë kemi një hadith tjetër që transmeton Buhariu dhe Muslimi, të dy ata në sahihet e tyre, nga Enesi radhiyallahu anhu, i cili thot, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Nuk beson mirë ndonjëri prej jush, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, derisa unë të jem më i dashur tek ai se prindi i tij, se fëmia i tij dhe të gjithë njerëzit në përgjithësi. Pra, në këtë hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do thotë që imani i vërtet, besimi i vërtet i muslimanit plotësohet ashtu siç duhet vetëm atëherë kur pas Allahut xhelle xhelalu, i dërguari i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të jetë më i dashur tek ne më shumë se gjithçka tjetër, deri dhe familjet tona, deri dhe fëmijët tan, deri dhe prindërit tan dhe të gjithë njerëzit në përgjithësi. Tani lind pyetja:
A ka mundësi që ne ta duam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam më shumë se vetveten tonë dhe më shumë se prindin tonë? Prindrit tanë, po pashallah. Pse? Sepse nëse thamë që Zoti duhet të duhet më shumë se gjithçka tjetër, sepse ai i cili na krijoi dhe elhamdulillah ky Zot na bëri musliman, ai Zot na udhëzoi, tani lind pyetja. Cili është kaku që çoi Zoti drejt për udhëzimin ton? Ai është Muhamedi alayhi salatu wasalam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ne nuk të kemi dërguar ty o Muhammed vetëm se mëshirë për mbar njerëzimin, thot Allahu subhanahu wa taala. Çka do thot se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është ndërlidhësi ynë, është ndërlidhësi jon ndërmjet nesh dhe Allahut subhanahu wa taala. Nuk zgjodhi Zoti një njeri tjetër që të na tregojë neve fen, të na tregojë rrugën e shpëtimit, të mirat e Zotit në këtë botë dhe në botën tjetër, por ka dërguar Muhamedin alaihi salatu wasalam, atëherë ky ndërlidhës ndërmjet nesh dhe ndërmjet Allahut subhanahu wa taala meriton pra të duhet më shumë se ato gjëra që ne posedojmë. Sepse po mos ishte dërgimi i këtij Muhamedi, dërgimi i këtij profeti, dërgimi i këtij pejgamberi nga Allahu xhelle xhelalu, ne nuk do të udhëzoheshim sot, ne nuk do t'i dëgjonim këto ligjërata, ne nuk do t'i dëgjonim këto hadithet pejgamberit alayhi salatu wasalam, nuk do ta falnim namazin, nuk do të ishim të udhëzuar. Andaj dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam e meriton pra të duhet, sepse ai jo vetëm që është i dërguar i Zotit, por është mësuesi i rrugës së mbar për mbarë njerëzimit. Ai na ka treguar se si fitohet xheneti, ai na ka treguar se si fitohet se si fitohet kënaqësia Allahu xhelle xhelalu dhe si largohet njeriu nga zjarri i xhehenemit nëpërmjet mëshirës Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, është më se normale që njeriu në jetën e tij të përditshme, për momentin dhe nuk mund t'i mbushet mendja për gjithçka që ne tham. Andaj dhe shikojmë një hadith tjetër tek Buhariu, ku një ditë pejgamberi alayhi salatu wasalam e kishte kapur Omerin radhiyallahu anhu, kishte kapur për dorë Omerin radhiyallahu anhu dhe Omeri në këto momente i thot pejgamberit alayhi salatu wasalam: "Wallahi ya Rasulullah, anta la ahabbu ilayya min kulli shay illa nafsi." Pasha Allahun i dërguar i Zotit, vërtet ti je më i dashur tek unë se gjithçka tjetër përveç vetvetes time. Pejgamberi alayhi salatu wasalam e dëgjoi mirë fjalët e Omerit radhiyallahu anhu. Mirë po, përpara se dalim le të dëgjojmë pra përgjigjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shikojmë sinqeritetin dhe besnikërinë e Omerit radhiyallahu anhu dhe në përgjithësi të sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Çfarë sinqeriteti? Ata nuk bënin lajka, ata nuk i merrnin profetin sallallahu alajhi wasallam me fjalë të mira, por ishin të sinqertë në gjithçka që nxirrnin nga goja, nga brendësia e tyre dhe nga goja e tyre, derisa u detyroi Omeri radhiyallahu anhu ti thot pejgamberit alayhi salatu wasalam: "Ti je më i dashur tek unë se gjithçka tjetër përveç vetvetes time." Atëherë menjëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam i tha: "Walladhi nafsi biyadihi." La, i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "La walladhi nafsu Muhammedin biyadi." Jo pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, hatta akuna ahabba ilayka min nafsika ya Umar. Derisa unë të jem i dashur tek ty më shumë se sa vetja jote o Omer. Atëherë Omeri radhiyallahu anhu, pikërisht ai Omeri i sinqert në fjalën e parë, shikoni sinqeritetin në këtë fjalë të dytë, kur i përgjigjet Omeri radhiyallahu anhu: "والذي نفسي بيده الآن يا رسول الله لأنت أحب إلي من نفسي." Vërtet o i dërguari i Allahut, ti je më i dashur tek unë se sa vetvetja ime. Nuk priti Omeri radhiyallahu anhu sa të shkonte në shtëpi, të kthjellohej e të shikonte se çfarë do ta gjente Omerin radhiyallahu anhu nga mendimet e ndryshme. Menjëherë Omeri radhiyallahu anhu e shprehu dashurinë ndaj pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe nuk e bëri dysh fjalën e tij, sepse sinqeriteti i Omerit ishte i tillë që na tregon se ky profet, të cilin e dërgoi Muhamedi, e dërgoi Allahu xhelle xhelalu, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, na tregoi në rrugën e vërtetë, rrugën e saktë, rrugën ku fitohet kënaqësia Allahu subhanahu wa taala, të na tregoi xhenetin, të na largoi nga xhehenemi. Atëherë meriton ky pejgamber të duhet më shumë se gjithçka tjetër, më shumë
shumë se vetvetja jonë, më shumë se familjet tona, më shumë se gjithçka që posedojmë dhe zotërojmë nga kjo botë, vetëm në këtë mënyrë do të fillojmë të ndjejmë ëmbëlsinë e vërtetë të besimit, nëse deri tani nuk e kemi ndjerë ndonjëherë ëmbëlsinë e vërtetë të besimit. Bashkë me këtë kemi dhe dy gjëra të tjera me të cilat ne po t'i zbatojmë, do ta ndjejmë ëmbëlsinë e vërtetë të besimit, që do t'i cekim me lejen e Allahut subhanahu wa taala në pjesën e dytë të misionit. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Me lejen Allahu xhalla xhelalu pra shpjeguam, falenderojmë Zotin për të mirësi kaq të mëdha, alhamdulillah, shpjeguam në pjesën e parë të emisionit pikërisht hadithin e Enesit radiallahu anhu, ku pejgamberi i Zotit Muhammedi alayhi salatu wasalam na tregoi se ëmbëlsia e vërtet e besimit do të gjendet tek një musliman dhe tek një besimtar nëse ai do të zbatojë tre gjëra. E para ishte që ta duam Allahun xhelle xhelalu, ashtu dhe pejgamberin e tij Muhammedin alayhi salatu wasalam më shumë se gjithçka tjetër. Pse? Sepse Zoti na krijoi, Zoti na furnizoi, Zoti na dha aq shumë mirësi, ndërkohë Muhammedi alayhi salatu wasalam është profeti i Allahut, është i dërguari i Allahut, të cilin e dërgoi Zoti që ne të kuptojmë çfarë është e drejta dhe çfarë është e padrejta, çfarë është e mira dhe çfarë është e keqja, çfarë është kënaqësia e Allahut xhelle xhelalu, si fitohet xheneti dhe si largohesh nga xhehenemi. Andaj dhe këtu fillon ëmbëlsia e besimit dhe pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam na tregon që ne nuk duhet ta duam njëri tjetër vetëm se për hir të Allahut subhanahu wa taala. Pra është ajo që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, dhe kur ta doj një njeri, ta doj për hir të Allahut subhanahu wa taala. Nëse një njeri, njerëzit që rrethohen, pra muslimanët e tjerë, miqtë e tij, familjarët e tij, prindërit e tij, fëmijët e tij, gjithçka, pra ata njerëz me të cilët shkon edhe vjen njeriu gjatë jetës së tij të përditshme, atëherë njeriu sinqeritetin ndaj këtyre njerëzve do ta vërtetoj kur njeriu ta doj njeriu tjetër për hir të Allahut subhanahu wa taala dhe jo për hir të interesit, dhe jo për hir të dëshirave të ndryshme, dhe jo për hir të kësaj dynjaje, sepse nëse dy njerëz duhen për hir të kësaj dynjaje, po kjo dynja do t'i ndaj ato. Nëse duan për interesa të ndryshme, janë po këto interesa që të ndajnë këta dy njerëz. A nëse dy njerëz, dy musliman, dy besimtar, duhen për hir të Allahut subhanahu wa taala, nuk kanë se si ndahen kurrë, sepse Zoti nuk është interes. Zoti nuk është thjesht një dëshirë. Zoti është besim, Zoti është mbështetje, Zoti është që njohje. Ne e njohim Allahun xhelle xhelalu, e besojmë atë, i mbështetemi atij, shpresojmë nga ai dhe nga Allahu subhanahu wa taala shpresojmë të gjitha shpërblimet. Andaj dhe ne kur duhemi për hir të Allahut subhanahu wa taala, atëherë do thotë që kemi treguar sinqeritet të vërtetë për hir të Allahut xhelle xhelalu. Në një hadith tjetër, pejgamberi alayhi salatu selam na tregon se 7 kategoritë e njerëzve, të cilët do të jenë në hijen e arshit të Allahut subhanahu wa taala atë ditë kur nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes së arshit të Zotit, janë ata dy njerëz të cilët janë dashur për hir të Allahut subhanahu wa taala. Thot ishtama alayhi wa tafarraqa alayhi, janë bashkuar, janë takuar për hir të Zotit, për të fituar kënaqësinë Allahut xhelle xhelalu, dhe janë ndarë nga njëri tjetri, po ashtu jo janë ndarë në aspektin që janë shtyr me njëri tjetrin, janë ngrindur me njëri tjetrin, janë kontradiktuar me njëri tjetrin. Jo, janë ndarë, domethënë ashtu sikur u takuan në fillim, gjithsekushi pastaj ky do të shkojë në shtëpinë e tij, ky do të shkojë në shtëpinë e tij, shkojnë me dashurinë Allahut xhelle xhelalu. Minimumi është që me një buzëqeshje të thanë Assalamu alaykum wa rahmatullah. Paqja dhe shpëtimi i Allahut, bekimet, dhuntit, mirësitë e Allahut qofshin për ty dhe siguria e Zotit qofshin për ty o vllai im, o musliman, o besimtar.
Dhe ne mund të themi Zotit të rujt, Zotit të bekatoft, Zotit të nderoft, Zotit të ndriçoft e kështu me radhë, pra i bëjmë dua njëri tjetrit sa herë që ne takohemi edhe sa herë që ne ndahemi prej nga njëri tjetri, atëherë kjo tregon sinqeritet të plot, tregon dhe atë që nëse ne do të duhemi për hir të Allahut subhanahu wa taala, do të shpëtojmë nga sëmundjet e zemrës, do të shpëtojmë nga xhelozia, do të shpëtojmë nga inati, do të shpëtojmë nga smira, do të shpëtojmë nga zilia, do të shpëtojmë nga armirësia, pra do të shpëtojmë nga këto sëmundje të shkatruese të zemrës dhe për pasojë ne do të fitojmë kënaqësinë e Allahut xhelle xhelalu, por do të fitojmë dhe lumturinë dhe gëzimin që ne do të kemi si krijesa me njëri tjetrin për hir të Allahut subhanahu wa taala. Andaj dhe të duash një njeri për hir të Allahut nuk është e lehtë. Është e vështirë, mirë për njeriu si arrin këtë, arrin duke duruar, arrin duke sakrifikuar, arrin duke mbështet veten e tij Allahut xhelle xhelalu, mos ket smir, mos ket inat, mos ket xhelozi, mos ket zili për krijesat e Allahut subhanahu wa taala, sepse ai i cili u dha atyre mirësi, atëherë mirësit vjen nga Zoti dhe nuk erdhën nga fuqia jon. Fuqinë tonë na dha Allahu xhelle xhelalu, mirësit na i dha Zoti, andaj dhe kur shikojmë një vëlla musliman që Zoti ka dhënë atij mirësi të ndryshme, ne duhet të gëzohemi. Nëse nuk gëzohemi, do të thotë që nuk e duam atë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Faktikisht do të na vinë emisione të tjera me lejen e Allahut xhelle xhelalu, ku do të flitet një temë enkas për këtë çështje, kur ne ta duam njeriu për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe pika e tretë, pra e para ishte pika e parë ishte që të duam Zotin dhe të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wasalam më shumë se gjithçka tjetër në këtë botë. Menjëherë pas kësaj të dim dhe ta ngulisim fort në zemrën tonë dhe në trurin tonë që kur ta duam një njeri, ta duam për hir të Allahut subhanahu wa taala. Se nëse duhemi për hir të Zotit, do të thotë që ne do të vëllazërohemi më shumë, do të solidarizohemi më shumë, do të bashkohemi më shumë me njëri tjetrin, çka do të thotë se armikun do ta kemi më larg, çfarë do thotë se do të jemi më dobishëm me njëri tjetrin dhe me këtë lloj mënyre ne do të ndjejmë ëmbëlsinë e vërtetë të besimit. A ka ëmbëlsi më të madhe se njerëzit të buzëqeshin me sinqeritet me njëri tjetrit? A ka ëmbëlsi më të madhe se ne të sillim dobi njëri tjetrit për hir të Allahut subhanahu wa taala? Unë sot jam ngushtë, do të më ndihmosh ti. Nëse je ti ngushtë, do të ndihmoj unë. Që të dy jemi mirë, do të ndihmojmë të tretin. Ne të tre bashkë do të ndihmojmë një të katërtin dhe kështu bashkë ne vëllazërohemi dhe formojmë një shoqëri të fortë, një shoqëri besnike dhe një shoqëri të sinqertë ku do të na kenë frikë të gjithë armiqtë e tjerë. Përkundrazi, nëse ne do të merremi me njëri tjetrin, nëse ne nuk do ta duam njëri tjetrin, atëherë do të jemi një plaçk lufte për armiqtë tan, do të jemi diçka të pavlerë për ata të cilët nuk na duan. Për ata njerëz dhe armiqtë të cilët duan të na shuajnë dhe nuk na duan të mirën ne. Pjesa e tretë e hadithit kur na përmend pejgamberi alayhi salatu selam si diçka tepër të rëndësishme që ne të fitojmë kënaqësinë e Allahut xhelle xhelalu e në të njëjtën kohë ëmbëlsinë e besimit, është dhe urrejtja që duhet të kemi për kufrin, për mosbesimin. Ku thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Pra të urrej njeriu të kthehet në mosbesim, ashtu sikur urren të hedhin në zjarr. Imagjinoni një njeri i cili është përballë tij ka një grop të madhe dhe aty po flakëron një flak apo një zjarr shumë i madh. Njeriu jo vetëm që nuk afrohet rreth asaj grope, por mundohet të qëndrojë larg, sepse lava e saj, po ashtu dhe nxehtësia përvoluese e atij zjarri e bën njeriu instinktivisht të largohet, edhe nëse një person tjetër mos i thot largohu se aty është nxehtë, nuk është nevoja, sepse menjëherë njeriu don të largohet nga nxehtësia e asaj flake. Tani lind pyetja. Po sikur një njeri të vi nga pas dhe ta shtykte njëri ta hedhë në atë grop të zjarri, a si do ta ndjej këtë lloj situate ky njeri? Është një tmerr i vërtet.
Është një llahtari e vërtet ta shty një njeri, një person tjetër dhe ai të bie në zjarr. Me imagjinoni këtë lloj ndjenje. Atëherë thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, të njëjtën ndjenjë duhet të ketë njeriu të kthehet në mosbesim. Të njëjtën ndjenjë duhet të ketë besimtari dhe muslimani të kthehet edhe një herë në kufër, por duhet thot elhamdulillah që shpëtova nga kufri, elhamdulillah që shpëtova nga rruga e keqe, elhamdulillah që shpëtova nga njerëzit e keqi, elhamdulillah që shpëtova nga mosbesimi. A ka krim më të madh dhe a ka punë më të keqe se sa njeriu të tregohet arrogant, mendje madh dhe kryelart, duke qenë pra kryelart dhe mendje madh ndaj besimit në një Zot të vetëm. Njerëzit të gjithë besojnë dhe ky s'don të besojë. Muslimanët adhurojnë Allahun xhela xhelalu dhe ky s'don të adhurojë. Atëherë me të vërtet kjo tregon arrogancë dhe mendjemallësi. Muslimani i vërtet, besimtari i mirë që don ta ndjejë ëmbëlsinë e besimit në zemrën e tij, është ai musliman i cili e ndjen se po të kthehet në mosbesim, është që të merr i vërtet, është njësoj sikur ta hedhin në zjarr. Tani lind pyetja. Pse pikërisht kjo pika e tretë, kur ne ta ndjejmë çështën e kufrit, të kemi frikë nga mosbesimi, të kemi frikë nga kufri, ashtu si kur kemi frikë dhe llahtari dhe të merr të plot, kur ne të na shtyn dhe të na hedhin në zjarr. Pse e gjithë kjo? Sepse ne nuk e dim përfundimin ton. Ne nuk e dim ecurinë ton. A do të jemi nga banorët e xhenetit apo do të jemi nga banorët e zjarrit? Në një ajet kuranor kur thot Allahu xhelle xhelalu në surën Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, është përkthyer në ajete të ndryshme apo në ligjërata të ndryshme, na udhëzon ne në rrugën e drejtë. Jo, nuk është ky përkthim i vërtet. Ihdinas siratal mustaqim, na forcone në rrugën e drejtë. Fjala hidaje në Kur'anin famëlar ka ardhur me 7 kuptime. Kuptimi i parë është udhëzim dhe kuptimi i dytë është forcim. Dhe ne nuk i themi Zotit o Zot, na udhëzone në rrugën e drejtë. Ne jemi duke falur namazin, ne kemi kënduar ezanin, ne kemi kënduar iqametin, jemi duke falur dhe jemi duke kënduar surën Fatiha. Atëherë ne jemi të udhëzuar, elhamdulillah. Por çfarë kuptimi ka ajeti Kur'anit ku thot Allahu xhelle xhelalu ihdinas siratal mustaqim, na udhëzon në rrugën e drejtë? Jo, nuk është ky kuptimi. Thot thabitna, na forcone në rrugën e drejtë. Domethënë ne jemi në këtë rrugë, o Zot, na bëj të mundur që të jemi të vazhdueshëm në këtë rrugë. Ky është kuptimi i vërtet i këtij ajeti. Tani kemi edhe diçka tjetër që është shumë e rëndësishme. Pse Allahu xhelle xhelalu në 7 ajetet e surës Fatiha, në njërin prej atyre ajeteve ka zgjedhur pikërisht këtë ajet kuranor që ne ta përsërisim minimumi 5 herë në ditë në namazet farze. Dhe ato namaze, për shembull, nëse në namazin e sabahut e kemi përsëritur 2 herë, në namazin e drekës e kemi përsëritur 4 herë, u bën 6, në namazin e ikindis 4 herë të tjera u bën 10 herë. Po ashtu në namazin e akşamit 3 herë u bën 13 herë dhe në namazin e yacis e kemi përmendur 4 herë, u bën 13 dhe 4, 17 herë. Ne i lutemi minimumi kjo, i lutemi Zotit gjatë ditës, o Zot na forcone në rrugën e drejtë. Po ashtu kur të falim namazin e suneteve të ndryshme, para dhe pas farzeve, kur të falim ato nafile të ndryshme kështu me radhë, atëherë i bie që ne e lusim Allahun xhelle xhelalu të paktën 20 deri në 30 herë në ditë, o Zot na forcone në rrugën e drejtë. Jo na udhëzo, elhamdulillah ne të udhëzuar jemi, por themi që o Zot na forco edhe më shumë në rrugën e vërtetë. Pse që nga kjo rëndësi kaq e madhe? Dhe Zoti me urtësinë e tij ka zgjedhur pikërisht këtë ajet kuranor që ne ta këndojmë sa herë që të falim namazin, në mënyrë që t'i lutemi Zotit dhe të shpresojmë që ky besim të jetë i përhershëm deri në vdekjen tonë edhe për ata njerëz të tjerë deri në ditën e gjykimit. Pse? Sepse nuk e dim si është përfundimi ynë. A e dini o njerëz se njeriu do të vdes me atë punë që ka vepruar më shumti në jetën e tij? Dhe po me atë punë që ka vdekur, me atë punë do të ringjallet në ditën e gjykimit në mënyrë që puna e tij të dëshmojë për të ditën e gjykimit. Tani lind pyetja,
faktikisht fjalët që ne themi mëngjes dhe mbrëmje, a janë fjalë të cilat e kënaqin Allahun xhelle xhelalu apo janë fjalë të cilat lidhen me interesat e kësaj bote? Prandaj dhe lutja më madhështore që ka ardhur në Kur'an është lutja që ka ardhur në ajetin kuranor ku Allahu xhelle xhelalu thot: Rabbena la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahme innaka antal wahhab. O Zoti ynë, mos ne i lako zemrat tona pasi na udhëzove. Pra është një ajet Kurani ku Allahu xhelle xhelalu i mëson besimtarët musliman që të jenë të tillë, pra t'i luten Zotit, t'i ruajnë në besimin e tyre, t'ia forcojë besimin e tyre dhe me këtë besim të vazhdojë deri në momentet e fundit të jetës. Atëherë thot: Rabbena la tuzigh qulubana, o Zot mos Rabbena la tuzigh qulubana, o Zot mos na i lako zemrat tona pasi na udhëzove. Wa hab lana min ladunka rahme, dhe na udhëro neve nga ana jote, pra nga ty o Zot, na dhuro neve mëshirë. Domethënë mëshirë në këtë botë, në mëshirë dhe në botën tjetër, në të njëjtën kohë na forcon në rrugën e vërtetë. Pse? Sepse duke qenë se ne nuk e dim fundin e jetës sonë dhe nuk po e kuptojmë akoma më mirë se apo veprojmë punë që kënaqin Zotin apo punë që janë të dynjas, dhe për shkak se ato punë që janë më shumtë në jetën tonë, me ato punë do të vdesim. E nëse kanë qenë punë të cilat nuk e kënaqin Zotin, atëherë do thotë që ne ndoshta mund të vdesim me besim jo të mirë, ose Zoti na ruajt, mund të vdesim me ndonjë besim që nuk është fare besim islam, mund të vdesim në kufër. Andaj dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam do të na tregojë se besimtari i mirë, besimtari i vërtet është ai njeri i cili e ndjen ëmbëlsinë e besimit atëherë kur urren të kthehet në mosbesim, ashtu sikur urren të hidhet në zjarr. Nimeti më i madh, mirësia më e madhe, dhuntia më e madhe që të ka dhënë Zoti ty o njeri është besimi i madh i Zot. Pas besimit, thot pejgamberi alayhi sallam, vjen shëndeti i mirë nëse ti je i fortë fizikisht dhe ke një shëndet të mirë. Mas shëndetit të mirë, pastaj vijnë ato mirësitë e tjera. Këtë parën herë pejgamberi alayhi sallam na ka treguar se mirësia më e madhe që është dhënë njeriu është el yaqin. Yaqin është besimi në një Zot me një besim të bindshëm. Ti jesh i bindur që Zoti ka krijuar dhe ti jesh i bindur që ky Zot meriton të adhurohet i vetëm pa ortak, pa i shoqëruar atij shok. Nëse nuk beson në formë të tillë, kurrë nuk do të arrish o njeri, o musliman, o besimtar, ëmbëlsinë e vërtetë të besimit. Andaj dhe shikojmë shumë prej profetëve të cilët janë lutur Allahu xhelle xhelalu duke thënë Rabbi tawaffani musliman walhiqni bisalihin. Njëri prej tyre ka qenë Yusufi alayhi salam, ka qenë dhe Musa, ka qenë dhe profetë të tjerë që kanë bërë lutje të tilla, të cilat ne i tregon Zoti në Kur'anin famëlar. Rabbi tawaffani musliman, o Zoti im, më bëj mua të vdes musliman, walhiqni salihin, dhe më bëj mua që në botën tjetër të shkoj tek njerëzit e mirë, domethënë tek besimtarët, tek ata që janë nështruar dhe bindur Allahut subhanahu wa taala. Çka do të thotë se nëse muslimanët e vërtet, deri dhe profetët dhe pejgamberët e Allahut xhelle xhelalu janë lutur Zotit që të vdesin musliman, janë lutur Zotit të forcojë besimin e tyre, janë lutur Allahut xhelle xhelalu që gjatë gjithë jetës së tyre të qëndrojnë musliman, atëherë a mos vallë ne kemi garanci për përfundimin e jetës tonë? A mos vallë ne kemi garanci se do të vdesim musliman apo jo musliman? Kemi garanci se do të jemi besimtar apo fe mohues në momentet e fundit të jetës sonë? Jo, pashallah, nuk kemi garanci. Garancia është puna jonë, për ajo lloj pune për të cilën pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka treguar që përmbaju këtyre tre gjërave dhe ti do të shijosh ëmbëlsinë e vërtetë të besimit, dhe nëse arrin në atë shkallë sa ti të shijosh ëmbëlsinë e vërtetë të besimit, do të thotë që ti ke marrë një lloj garancie nga Allahu xhelle xhelalu për të pasur një jetë të mirë islame dhe përfundimi i yt të jetë i mirë, sepse këtë ëmbëlsi Zoti nuk e jep vetëm se njerëzve të mirë, Zoti nuk ja jep
vetëm se njerëzve të dashur të tij, andaj dhe shikojmë që shumica e njerëzve sot nuk e ndjejnë ëmbëlsinë e vërtetë të besimit. Pse? Nuk e duan Allahun xhelle xhelalu dhe të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam më shumë se gjithçka tjetër. Ose mund të thonë që ne e duam Allahun dhe e duam pejgamberin alayhi salatu wassalam. Mirë po çfarë? Ata përgëgjështrojnë vetët e tyre. Ata janë të mashtruar sepse nëse nuk i binden pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhelle xhelalu çfarë thot në Kur'an? Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Thuaj, nëse vërtet ju e doni Allahun xhelle xhelalu, më binduni mua, thot pejgamberi, në mënyrë që të doj dhe Zoti. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë ajet kuranor do të na tregojë fare qartë se nëse pretendon se vërtet e don Zotin, shko pas rrugës pejgamberit alayhi salatu wasalam, veproj ato urdhra që të ka dhënë dhe të ka urdhëruar pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe atëherë do të kuptosh se vërtet e don Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe pas kësaj ti do të shijosh ëmbëlsinë e vërtetë të besimit kur Zoti dhe i dërguari i tij Muhamedi alayhi salatu wasalam të jenë që të dy më të dashur tek ti o njeri më shumë se gjithçka tjetër. Pastaj të duash një njeri për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe së fundi të urresh të kthehesh në mosbesim dhe në kufër, ashtu sikur urren të hedhin në zjarr, sepse së fundi kufri dhe mosbesimi e çon njeriu në zjarrin e xhenemit ditën e gjykimit. Andaj dhe lutim Allahun xhelle xhelalu të na bëjë të mundur të ndjekim rrugën e saktë, rrugën e vërtetë, këshillat pejgamberike, këshillat që na ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta duam njëri tjetrin për hir të Allahut xhelle xhelalu dhe jo për hir të interesave të kësaj bote, dhe fjala jo në fundit të jetë la ilaha illa Allah Muhammedun Rasulullah. Allahumma amin wa sallallahu ala sayyidil mursalin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.